Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik Anoe dhe moda greke, Salon Beautiful Lily. Të zgjedhësh të bësh flok gërshet është padyshim zgjidhja më e zgjuar në verë. Nuk ke nevojë të stilosh çdo mëngjes. Heq shafe flokët e bezdisur mbi një trup të djersitur ditëve të nxehta të verës dhe në fund dukemi stil. Vitet 2000 janë gjithandaj rreth nesh dhe këtë e vërteton paraqitjet e fundit të modës. Nga pantallonet e shkurta dhe çantat bëke, dhe deri te modelet e flokëve që të rikthejnë pas në kohë. Nëse dëshironi të përvetsoni një trend më diskret, provoni gërshetet për bebe. Në vijim do të shohim një video që tregon se si mund të realizojmë braids. Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në puntatën e rallës të Star Trend. Sot do të flasim për një trend tjetër, për trendin e gërshetave dhe ku më mirë se Daniela Proni do të na shpjegojë pak më tepër këtë procesin e gërshetave. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju që je pjesë e jona. Që kur keni nisur të merresh me gërshetat, me stilimin e flokëve? Faktikisht, taman kam nisur para 4 vitesh që e kam kthyer një profesion. Dëshiroja me kokën shumë më herë, domethënë, që jam marr, po ka nisur diçka e çuditshme, se nuk e dija si ishte. Për shembull, se ti ke qenë më vogël. Kam qenë, kur kam hyrë në punën e parë, domethënë, kam qenë 14 vjeçë, se normal nuk mund t'ja filloja vetë. Patjetër. Kam qenë 14 vjeçë.
Ishte një salon i vogël, ku as punë nuk ishte shumë, thjesht ishin hapat e fora. Po ishte dëshira jote të merreshe me një salon, të ishe pjesë, po, një saloni, të merreshe me klientat. Po, në fakt ka qenë shumë e çuditshme, se ishin emocionet e para, se si do të reagonin klientet, a do dija unë t'i përballoja. Edhe... Cili ka qenë stilimi i parë i flokëve? Të një klient? Po. Te një klient ka kënë një tëtë gërshejta me pe, në atë ku i kam bërë me pe, as t'i lesh që gjyshet bëjmë papuqe, edhe kanë qenë tëtë gërshejta të zgjatura me pe. Pra ka qenë stilimi ju t'i parë gërshejtat? Jo që e kam bërë një të ndime, thjesht tek një kliente, më përpara jam praktiku të shëqëria. Po kush ju ka mësuar që të hysh në këtë trend, mund thënë? Them drejtë, ndoshta duket e çuditshme, por as vetë nuk e mbaj mend se kur ka qenë gërshetja jam i parë më i thjeshtë, domethënë. Kam qenë shumë e vogël, edhe jam praktiku te pjesa shoqënisë, në shkollë. Luma të shokë shoqë që të kam. Luma ta. Edhe kam qenë shoqënia shkollës, që shikosh ndo një model në internet, edhe nuk më duhet hyja të kërkoja për shembull si bëhet ose kështu. Thjesht një video tutorial? Jo, thjesht një foto, për shembull shifshat e brazilian, se si e ka një model në kokë edhe... Ishte po si me ndonë se ka arë trendi, sepse mund të tëmë si që cejke dhe ti nga Brazili, si me ndonë se ka arë trendi deri në Shqipëri, mund të tëmë? Në Tiranë ka kënë me maj përpullum, do me thënë, atë kohë. Në Tiranë mund të them që mund të ketë mas pra 6 vite, 7 vite, po jo ka që një orë, sepse shqiptarët nuk është se e lëshojnë. Edhe jo shumë i kërkuar. Po, jo i kërkuar. Më rritjen e trendeve tjera, kanë fillu edhe gërshetat. Edhe mund të them të shikua dhe se ju shkojnë gërshetat, se mendimi i parë është a do më shkojnë mu gërshetat, si do dukem unë me gërshetat. Si është kjo pjesa për shembull nëse të shkon apo jo ky model flokësh? Po, në pysim për shembull, pysim, po ty në qëllë se shkojnë për shembull gërshetat e lidhura, ose thjesht floku i lidhur, mund të shkojnë edhe gërshetat. Edhe me gërshetat ke edhe favore, për shembull që mund është me përdor ngjyra të ndryshme. Do të ndalemi pak më pa. Okay. Është një punë e vështirë që të merresh me klientat të stilosh flokët në këtë lloj mënyre. Jo, mund të them se jam person i thjeshtë edhe arriti kuptoj klientat. Do me thënë jam e kuptushme se është diqa e qudishme, nuk është diqa normale, si me thënë. Kush ishte personi parë që të përkrahoj idejnë të ndë për të marrë me parukeri, më them, me stilin flokësh? Them drejtët, nuk është se kam pas shumë persona që më kanë përkra. Ose më them hiq se ka këndi që shumë e qëdiqme, familia për shamu thot një dik, ndjek një dik të rëndësishme, po unë jo se do e lërë shkullën. Nuk ka qënë kjo pjesa... Jo, se familia nuk ju duk të normal, gjithë familjarët i thush do bëj gërshejta, që e ngërshejta, që mundet me ke ngërshejta i disha për të ardhme. Qëfar mund të fitosh ti nga ngërshejta? Po mund të fitosh shumë. Okej, do t'a pyesim pak më vonë. Kjo ishte në fillim, do të thënë. Po, shkollën ti e ke përfunduar për diçka tjetër? Po, shkollën e mesme e kam përfunduar artistike, tek Prenkja Kolla. Edhe jam do shumë e knaqë me rezultatet tani në fund, sepse ne u diplomuam, pa pritur, do të thënë... Në qëfar dege? Piktur, skulptur. Pa, aty afer me punën që bënë, sepse... Po. Puna që bënë është një artë më vete, mund të themë. Po. Ky trend në 2022, sepse si që thamë, është bërë më njohër këtë vit. Është njohër akoma klientela shkodrane? Them drejten, kur e kam njësur në paga 4 vitesh, më them, nuk ka qenë dhe shumë. O bënd të disa për shemë për nej party, për nej gjokë, shoku do shemë u duk pak ekstreme, dhe në atë kohë u duk të si diqa shumë ekstreme, për me bë gërshetat, sidomos me ngjyra. Edhe ndërsa tani, vit pas viti... A kërkohet nga klientela? Them drejten këtë vit, ka njëzë, dhe më thënë, më mirë se gjdo vit tjetër i kërkuar. Dhe më thëmë që ashtu kërkuar nga qytetet tjera, jo vetëm nga Shkodra, po kam gocë që kanë nga Lezhë, nga Tirana. Për t'i bërë gërshetat të ti? Po. Si është ajo ndjesia që po vinë nga një qytet tjetër të ti, duke të lënë në dorë artin tëndë, më në thëmë? Ashtë një super vlerësim, mune me thënë, një vlerësim i malë. Po, të kthehemi pak te procesi punës, sepse është një proces që ha shumë kohë. Sa kohë?
sa zgjat? Varet, mund të them tek modeli. Janë modele që ndajnë kategori. Ndajnë kategori që janë modelet në përkog dhe modele që janë komplet të holla. Që vend. Janë edhe modele që qëndrojnë më gjatë dhe janë edhe modele që rrinë për shemë për 2-3 javë. Cilat janë modele që rrinë më pak? Më pak janë 2 gërsheta, 4 gërsheta në përkog, dhe më thanë. Edhe hajnë rreth 1 orë, 1 orë gjysë. Po ato që janë më të holla, sa? Më të hollët, shkojnë 5 deri në 6 orë, 3 persona, 4 persona. O, zoti madh. Unë nuk e mendoj se do t'i bëj kurrë ato gërsheta. Do të një durim shumë të madh. Po, materialet që përdoren, ti materialet janë extension, përdoret një gel për të fiksuar flokun të në me extension, që mos lëvizin, se sidomos lëvizin baby hairs, flokët e vegjël ngrihen, për shembull kur fërkohen ose elektrizohen, ngrihen, sidomos gjatë kohës kur je duke fjetur. Po, momentin që për shembull i realizon të gjithë procesin, kënaqesh me to 2-3 ditë, po vjen koha ti lash. Si është procesi larjes? Procesi larjes, zakonisht për gërsheta që bëhen për 2 ose 3 javë, këshillohet thjesht të shpërlash. Ata janë më të rekomandueshme gjatë verës, për shembull që janë plazh, dhe kur dalë nga plazhi, kesh thjesht me i shpërla pak. Adin me ujë, thjesht edhe nuk thjesht, ke nevojë për shumë proces. Jo, jo. Ndërsa gërshetat që janë komplet holla, dojnë, lajnë, do më thonë, komplet si flokujet natural. Thjesht, pa, do kujdes pak më tepër. Do kujdes tek pjesa tharjes që mos qëndrojnë lakështia. A, është paka shumë si extensioni. Po, paka shumë si extensioni, thjesht nuk ta dëmton flokun. Po, ka dhe kategori flokun kjo pjesa. Ka dhe kategori floku që nuk këshillohen ta bëjnë, për shembull ata që kanë shumë rënje floku, ose kanë rënjen e flokut shumë të ndyrshme ose të butë, dhe thjesht ajo ka dëmtuar më po i bën. Nuk është se kam ia dëmtuar të vitet ti dhe ti bëj gërshetat. Po. Por koka ime, skalpi im i kokës nuk e përballon. Domethënë nuk është e këshillueshme. Për shembull një kliente mund të jetë edhe shumë e fiksuar, dhe unë nuk kam çfarë bëj, për shembull ja këshilloj thjesht një maj 2 ose 3 javë dhe jo më shumë. Jo më shumë. Po cilat ngjyra mbizotërojnë më shumë, ato që kërkohen më tepër? Po flet për pjesën e verës. Pjesën e verës, po. Mendoj që këtë verë do të jetë më e kërkuar ngjyra baby blue. Baby blue, baby pink. Këto ngjyra domethënë që janë të lehta. Mendoj që do të ketë nga kjo e kuqërremta, vishnje, sepse shumë goce janë këthy në kuqe, me flokët kuqe. Po, është trendi 2021-2022. Po. Shpresoj që ti shohim, sërish ishë ato modelet e reja. Po. Mardhënjen me kohën, sepse të jesh gjatë gjithë ditës në punë, do të ha një kohë shumë të madhe. Po. Është një kohë e konsideruashme. Si e ndan ti pjesën personale nga ajo profesionale? Në fakt, gërsheta nuk është që kërkohen gjatë gjithë vitit. Kjo vlen për si është me sezone? Është me sezone. Sezoni i verës, do më thënë, është sezoni më i kërkuar për gërsheta dhe më ndryshquat sezoni i gërsheta dhe kur vjen vera, sepse gjithë e pëlqejnë, thjesht për faktin që atë kohë nuk duhet të merre me flokët, thjesht duhet i kem gati edhe dalë të kryej një make-up ose... Po, diçka shumë të thjesht, por që flokët i kem gati gjithmonë. Po, për një atë pëlqejet më shumë. Do më thënë, e ndanti kohën mes asaj personales, për shumbull, gjatë kohës periudhës së verës, pa, është e ngarkuar, si që the dhe ti. Po. Po, ama ke nevoj edhe për pushime? Po, kam nevoj për pushime, kër vinë për shumbull, vinë njerëzit nga jashtë, ose pushrejnë, ose halët, dhe nuk më lojnë punë shkurt, marrin me vetë, dhe nuk ashtë se kam shumë dëshirë. Për shumbull, vjetë, më largun kategorikisht, do me thonë gjysë, gjysë korikut, më kanë marrë dhe si më kanë sjetë, do me thonë deri në fund gushtit, dhe... Se shiova, të them drejtë, nga shumë nga ana profesionale. Normal, normal, po. Por s'ka gjë, këtë vit, po. Qikë ndryshëm. Hajde një me vonë. Është të vështirë të jesh një vajzë re në mosh, por të kesh një biznes këtu në Shkodër. Si me ndonë? Kur ke pasion dëshirë, me ndoj se realizohet gjithë gjë. Unë për shemë nuk ke kisha imaginu kur, se është rritë hap pas hapi, nuk është diqa për shumë dhe se i arritë gjitha të ne. Po. është pas hap pas hapi, gjithë qa. Edhe njifesh
prej punës tane njifesh me kalimin e kohës. Nuk është se për shembull u tani nisa me bogëshet edhe tani do njife, mund do të vinë gjithonë sa është. Çdo gjë është hap pas hapi. Çdo klientel kërkon punë, ku ke punë ti që ke bërë më parë, doin, si më thon, fakte, mund t'i çuj se nuk të beson kush është aq lehtë. Po pse nuk besojnë te një vajzë re që mund të ketë vizion, ndoshta fix për fakte të re. Është më mirë se dikush tjetër që mund të jetë në treg për shumë kohë. Thot më mirë paktën ajo që ka shumë kohë, po harrojnë që ke shumë kohë, ajo është... Nuk të bënë më profesioniste. Jo, nuk bënë më profesioniste, por edhe t'je pak disfavor, sepse ajo le që t'fut punëtore tjera sa me t'kryo dhe me t'hek për dore. Sdi, do më thënë, kjo pjesë nuk është të më ka në nënvlerësu shumë, sepse kam pas shumë punime, mu gjithmonë edhe me rrjetet sociale jam marë shumë. Që t'kem, t'kem që ka reklamaj, po. T'regojmë, po, shumë e vërtet, në fakt, po. Të ish një ndër të vetëmet, mund të themë, sepse shumë pak ka këtu në Shkodër që punojnë këtë stil flokësh. A ndihet konkurenca? Them drejten, klientet e mija kanë në ritmë më bë diferencen, të provun shumë vende, vetë klientela të tregon, se unë nuk mund t'i them vetës vetë, unë jam ma e mirë, ose... Po, pa tjetër. Po, vetë klientela të banë me tregu se ke diferencë nga tjerat. A të kanë ardhë për shembull disa vajza që i kanë realizuar në një vend tjetër, por që kanë ardhë me flokë të dëmtuar? Si ka qenë ai procesi i punës? Çfarë bën ti, kur i kanë ato flokë të dëmtuar nga dikush tjetër? Nuk mund të them se dëmtohen nga një dikush tjetër, sepse nuk është se më ka një vajzë me një model që ka pas një model shumë vështirë, po më kanë vajzat që janë kënd pakënaqshme, që për shembull modeli nuk i ka qëndruar në kohën që ka dashur ajo, ose ju ka prish direkt, ose se kanë realizuar ashtu si e kanë kërkuar për shembull. Çfarë mendon se do të kemi këtë verë? Mendoj se do të jetë vera më e kërkuar për gërshetat. Çfarë ka në horizontin e projekteve të tua? Them drejtën, nuk duat. Së më pëlqen mi të regu planet shumë herët, se mendoj se ma marrin atë energjinë, besoj të ajo energjia që merët, por duat të hap, duat të përfshihem në disa gjëra tjera, jo vetëm të gërshetat. Për shembull? Unë jam përfshirë tani, kam kryer një kurs për vetullat microblending edhe qerpikët extension. Herën tjetër në studio, do të realizojmë diçka të veçantë në lidhje me këtë pjesën. Po, okay. Kështu që të presë sërish, faleminderit që ndave me ne trendin e fundit. Faleminderit ju shumë. Për të gjithë ato që duan të realizojnë diçka ndryshe, të jenë sa më të veçanta, sa më të bukura gjatë periudhës së verës, mund të kontaktojnë në faqen e Instagramit që do ta shkruajmë këtu poshtë. Okay. Faleminderit që ishe pjesë e Sakrans. Faleminderit ju shumë. Dhe ju të dashur miq, do rikthehemi sërish në studio.